Përshëndetje tonë, ka 2 ditë thuja që si na një. Sot po du me bo një video ma interesant. Arsyja pse djesë ku me postu video se është që më shku jashtë qytetit dika me kjerë me marë PlayStation 4 shenë si që shë kom pa premtu. Po i ku marë 2 PlayStation 4 shë, du me thonë veq i ku marë këto konzolat pa kabla, pa kurgjo, kabla t'i komune veç na vinë kontroleri ose joystiki, kush e kupton, kush nuk e kupton qka është kontroler, i thojmë joystick, po amo joystiki është dhe joystika si kur për para që në konë. Edhe kur i komo është ta dy sëni, këta kënjeri ka punu me këta dy PlayStation 4-sha, edhe më ka thonë nuk papunojnë CD-jat. Ju e dini se unë CD-at nuk i përdori hiq, i blej lojnat digital, du me thonë online i blejmë lojnat, i instalojmë ta edhe i lojmë. Po, që akum vrejtu në këtu se zaherë që shka nejt aty në ato dugoj ose diqka, ju në bush shumë pluhën, edhe qështu që një unë kom vendosë me përdor një që është pak ma shumë i përdorë, unë kom vendosë unë me përdor, tjetër në kom vendosë me lojnë në fjokë, edhe nese ma voni boj dy gjestika ma shumë ose diqka, kom njetë mi japë hamzës edhe vlaut me lujtë ata. Po sot du me qelu në një sëni se ka shumë pluhun, edhe bashkë me juve dona me pastru, tash pekthej kameren edhe këshirëni tash qka na vynë për pastrim. Këtu e kena një PlayStation 4 si që shmundën i me po, edhe këtu e kena dytin, që tojnë dy PlayStation 4-sha, nuk ju punojnë CD-jat, po fajmë derit. Në një PlayStation 4-sh, aji që ma ka shqit asë nuk e ka ditë që është mranda FIFA 6 mujesh, i që shtu që fajmë derit për qëtë FIFA, mu s'po më vynë, po nese mu i me bojmë ma vojnë në i ndrim me farë joystick, ose diçka këtu e bojmë. Kush ka joystick te, për detë më kontakton t'ja e pi FIFA dhe t'ma e joystickin. E tash, si që shëshini, po shqit që është shumë i mundum që kësë sonja ka nejtë shumë edhe jo në bush plunë shumë, po këtu e kom edhe Xboxin. Xboxi jem sa të qita veç këtu hajtë për me pastru. Për me pastru e kom marë këto, e kena për gjoma edhe për plunë shumë e mirë, kjo veç për nejtë e kom marë qështu që sa me fshik diqka, e për plunë vend kompresorit e kom qëtë fen, kjo është shumë i fort, mundet me fry shumë mirë që po nga konvenon, edhe e kom një fshis strujes për me pastru diqka. Tash një, na dona me qëkëshyrë veç qëri cili që kjo është ndohë që ajsoni që une përshjet që është maj shumë i mundum, që ta du me përdorë une. Së pëthom veç, mranda e kom instalu Battlefield Nation, e kom marë të një tezaki që të aj që ma ka jepë të kurqin svangali. E ko marrë adresën, a i ka Battlefield 1, Uncharted 4, i ka krejt lojnë amatreja që kanë me dollë, në që të soni kanë me hi, këj ko me hi në fiok, s'kena me pas lidhje me këto heq, njerë për njerë, si që është përshirë këtu në bas, që këj soni nuk e ka asë një shaf, që dhe me thonë se u kon i qelum, për shfar arsye nuk di, po veç e kom provu edhe po punon. Ky nuk u kon i qelën kur, që e duhet mija hek qëto për shrafa, ky su kon kur i qelën, që kjo shumë edhe një model ma i ri që ky, që ta edhe kom vendos këto me rujt, nëse më vynë nesër, më bas nesër, nëse prishet që ky, me pas ato. Ta shune e lëshoj blicin edhe bashkë kena me pa këtona me blic, me pas sa, edhe qa ka mranda. Si që është mundeni me po edhe vetë qërë një mranda që është full plunë është me blitës po dalot shumë mirë që në tëna unë mundeni me po që është qërë një veqë. Po në pas pak mundimeve që e dëna me bo sot na dëna me pastru krejt qëta qërë një sa plunë është. Kjo po shqiet që ka ne dika qërë një që është. Tashune du me thonë se të une nuk plunë në rol, kur farë roli që kjo plunë hiqë se kjo krejt pastrohet normal në bushet, se edhe Xbox ju në bush qërëni. Në para një ave e këmë fshi edhe
pombušet, po Xboxi kështu pipunan CD-ja krejt në regullësht, Xboxi pompunan ekstra, shumë film, e tash, kë duhet mu qelë edhe dëna me himranda me këqyrë që shështë, nuk mu kanë kapë fort shtrejt qëta dy, sëni që ta kom vendosë mi marë, tu me thonë së e kësha marë një, me pare i kom marë qëta dy, kush meret me sëni, kush din, që ka o sëni nëse punon 3-4 orë mirë, atëre kome të punu sa dushve që duhet një mendajt normal me pastrime me këto sande mirë, se krej që tana duhet mja hek tash. Duhet me marë edhe asi pastru se përvesh që jonë, ato e në matë mira për që to sen, birat vogla që tu. Ato duhet me marë me edhe mja nisë me pastru. Tash une që ta sëni duhet me qitë poshtë pod, një oni në qesim që to, se du me përdorë. Ere, na duhet mi hi krejt ka daldale me pastru. E tash, këtu e kena PlayStation 4-shin, zdija zvet që shëku montu qëta. Shumë e po zbulu mirë. Munde me qelë, tash me njerë dëna me qelë, edhe për provoj njerë pastrimi që ku i kena fshisin e rrymës, ku i kena fenin, edhe ku i kena këto pastruse që jënë perfekte të bome për qëta. Birat vogla, peqeli njere sonin, që kjo është taj pa shofa, qërë një mundën imi pa qka u bo këtu. Kret, kjo është pengesa në punim në sonit, edhe që ku i ka flutrën, flutrën mundën imi pa që është full pluhun, këtu i ka power supply, se ma vonë një video tjetër, kur i marrë shofat, se duhet mi pas shofat imbusa, po s'kom imbusa, ma vonë e qelim power supply-në edhe e pastrojmë se edhe këtu full është pluhun. Power supply duhet me pas me marrë fry mirë, si që shëshini këto në që shubo krejt pluhun, krejt kjo duhet mu pastru, krejt po pengon në punim sonit, edhe ma vonë e se e tulluit mundet mu të restartu soni mundal, puna me mbrojt vetën, mos po djegi diqka, qenive që të kabel që shubo kjo kabla, krejt pluhun, krejt është potash na dëna me e pak maksimumin qëtu për me pastru këto. Mas pare që duhet me bo përrezi mjerë e fshisin e strues edhe përfshi qëto qëtona. Tu e fshi e lëshoj një muzik, mos në djetë ajo fshisa e rrymës të punu, qështu që e knasht që një të e këshyrë qëtë video, nësi u përqenjë video që si loj pastrimi e këto sen dhe bëj shpesh se prej muj me thoni më koni vogël gjithë jo marrë me kësi sen dhe edhe normal për me rak i kom punu, nuk pritaj me bo që si fare loj video është që është mund dhe mja nisë që tash me një herë me pastrimin këta dona me largu një herë këtona tash këtu dona me mja nisë me pastrimin e kësaj fotrole nëllë e PlayStation 4-shit. Pe largojmë njerë këto, pe lëshojmë muziken edhe ju knafë. Pas që e kena hek plunin kryesor në këtë fotrol, në avyn mje pak rizlim. Kjo si pengon kur gjo hish, se normal e fshim e terim mirë, për mu pa bukur. Veç ka dalë mu s'ti lëndojmë do sende se veç që ta e qova të nejte këtë bajsen duhet po s'prishet këtu kur gjo heq këtu munde një edhe pak ma shumë jep me shtyp pjesa kryesore kjo është që zyn me shtyp sende shumë që këtu uar dhejte pastrimi edhe e në arë shumë shpejt veç mu me një me pas që shukon edhe
që shugo. Së mund dhe ma shumë me pastru, njerë për njerë që ka që me afton për një 4-5 muj, a për 6 muj. Nuk po di a shijet mirë të une krejt u heka jo, veç edhe ka pak në përqo shumbe, që ajo s'na pengon hiq. Kjo është kapaki, sonin me lonë edhe pa kapak. Kjo është kapaki për fundi që vjen. Veç duheni me siguru me terë shumë mirë, mos po mbetë diçka lakështë. Jo që diçka me rëspoj, ose diçka veç puna hajtë, mu po njeri ma i sigur në këto senda, dhe? Në ditë ku me bo video, ku më thonë pastrimi i power supply, mranda ka edhe njerëzit gjallë. Qërëni qëtu, qa ka bo flutra, qërëni që shikare, tak, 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 krejt. Kjo i ka pengu flutrës shumë punima. Qërë, vijat, vijat, nuk dija mundën i me dalu ju. Po, unë e pedaloj. Edhe i shala në bënë kë, soni një një vjetë. Po, shkojmë të pastrimi tjetër. Ah, qau kryesori, këtu. Jo që e dini pak meren i vesh me kompjutera ose me diçka, duheni me ditë se kur me fshi strujes nuk ka mirë me pastru që ta pluhën. Veç o mirë me kompresor, kompresorio zgjidhja ma e mira për këtë punë, po na e ke marë femin, femi është i mirë, pak me ndim dores, mundem edhe me ndimu me pastru qëta, e kum qitë që të qasha është u bo për mullo, edhe thash me zhytë, s'ka dërt, ashtu kështu po mullo. Gjoni me siguru kur mës me kur pastroni mës me fryt drejt të poshte, se shtini për fundi doni me shty ona. Gjatë që është neve nga vynë edhe një kompresor mje, po në të nga shkojnë është edhe të një shok që e ka kompresorin, veç që afusim që të qenjo 2-3 herë edhe e bojmë ta shpihim me qatë kryp që u konë e lakt munde me fshi qëto sendet kryesore. Kjo është që to thashë shumë e mirë se është për flutur, veç këqërë një thashë ta. Vesh këqëni. Para me ndosë sa kokësin e ku. Mundo me fshi. Kapak, kapak. Mirë është me qelë këto mas miri. Edhe me fshi. Kjo i bëngon shumë punim. Po na punojmë ka dalje. E fshim se nuk kena prëmgut kur gjë heq. Full pluhën është, që do të të edhe një dorë do të me shkuunet e një shok mjep kompresor. Se qëta që e kena fshi që ura poshtë, do të mu hekë për që aty, se ajo të na ndimon pluhën i tjetër me mlevë aty edhe ma shumë edhe ma shumë. Unë e veç pja hekë i shtatë malë, edhe po shkoj njerë dhejt e shoki, pe thirin telefon, nëse është aty, shkoj me bojmë edhe një send të e fshijaj, të e fruj me kompresor, që do të këmë në ndimu edhe nëse ka imë bus, pe qeli me një herë, nëse s'ka, pelojmë për tjetër herë. Kjo mirë mu hek filtra krejt, kur mu hek filtra krejt, edhe mu pastru mirë krejt, krejt fel më randa me pastru, që edhe këto në ko, plunë sa dush. Kjo në shpe nuk mledhet që ka që shumë
për 3 vjet, për 4 vjet me lon. Nuk mbledh që ka shumë punë për kush ka Sony PlayStation, kush mban kjo botë për 2-3 muaj botë kështu. Po kyri unë njerë tash pëthirin atë shokin telefon, nëse është shpi, po shkojmë dhe taj shpejt e shpejt edhe pjapim një kompresor. Konë të një shok edhe nuk mujte me gjithë këta kompresorin, po erdhëm këtu, këtu i kena krejt pa isit se si që shë thash në video, po dëna me bo me qel edhe cover supply-në edhe mja pasru këtu me donin shokin taj me erdha të kynë dëgoj. Këtu kom thonë, gjithë shka ka, pa isit, krejt shka doni ka qëtu me drejsh. Po t'pate, krejt. Që tash, edon, une, është e para herët që e kom qelë Sonin, du me thonë që aty pak parën, këta e kanë pa ma herët, po qëtu është një kabël, tash e këqyrim na, ja hekim që se shofa edhe ka dole duhet mja hek kabëlin, për mos me dëmtu ose në diqka, okay. Edhe po im po këqyrim na dhe po versupplojnë pja hekim, edhe pe pastrojmë. Pëndu na duhet paloma, paloma duhet paloma. Jo, e qojmë na me kompresor e pastrojmë. Kush? Ajti më së më zërë. A ka di kusha? Në ta pastrojmë, me kompresor. Hajt, po unë e lypa të njoni s'mujta me gjithë. E kena na dhe kompresorin, ajti më së më zërë. Po veç për me kompresor atërë se kësha qelë hiq? E qelim. Po se kësha qelë hiq? Pastrojt ma mirë. Pastrojt ma mirë, po me kompresor. A di qa duhet me bo? Kur t'ja fut kompresor, duhesh me shtyp qëta qëtu. Po? Edhe ja fut piktujt kompresor. Flutërën duhesh me shtyp. Se me bo mos me shtyp flutërën ta qet jashtë kompresorja. Ta prish, apo kupton? Po se po, shtypja. Se tash ja fut shtypje qëtu që e ja fut kompresor. Edhe e mban, kështu e mban këta flutërën edhe s'ko shonë sa jo me librit. Veç ka dalë ja fut njerët. Adin ja fut, ka dalë, tonë ja fut pak ma shprejt duhet me mba flutërën. Se kure këna pastru kompjuterin herën e fundit, kartel grafikën teme kure këm pastru. Herën e fundit, a i shokje e këmë quë, edhe ja futi kompresor, po se ka majtë mirë flutërën, tja ka hekë copën, birë ja boni. U duftë me shku me kepë, po se ka kepë. Ja ka pa une. Po provojmë na peqelim njëre bashkëtu. Që ku i kena imbusin, me imbus, pa imbus, s'ka qelme. Pa letë s'ka zanë, du me thonë dy imbusa e në qëtu, tre imbusa i kena, që na vynë një hekë edhe dy kësi plusa. Pijim në aspari njonit pe hekim, veç më stahupim, shrafim. Kjo është e para herë që peqeri PlayStation 4-shin, për PlayStation 3-shin bo doktor, edhe për Xbox-a, dok jo mbo, krej. Mos t'i upim shrafa se zakonisht na dalin te për shrafa. Duhet mi gjetë një vend milion. Lusin, zdi që ka kjo imbus, pse i bojnë vla? Pse i bojnë këta imbusa, për çka? Këta i bojnë për mos me mujtë me qelë gjithë kush. A, po na i kena se na e na mjeshtër. Na e na mjeshtër. Tash po mvynë kryqi. Qeku, a i kina i kryqi, qeku i ki qëta mos ta hufim që të imbus. Ama kryqin ose plusin, i kena një, ty. Shkoj me njonin. Forte pas kanë shtrangu, më daj. Ata e përdori në akun. Aha. Në aku. Dhe që ja fut zërë. Po, vzzzt, vzzzt. Ajde, del. Huuu. Ton kjo shrafe. Këta s'kena me mujt me hu. Tash pëse s'po del. Tash e di pëse ja kanë bo që to. Për me kak me qu shrafin, me nëzirë. A, ma letë me dalë. Se s'mund është me... Se bëma kisha. Kisha cigeri nuk është me magnet. Tash e kena këtu. Ndoket se që kjo është ajo. Qa na duhet neve. Veç duhet me pas kujdes që të kabull. Mos pe këpusim. Edhe nëse e këpusim e ndreshim vetë një. Duhet me shty këto në. Që o të dalë po versupploj. Ka dalë dhe veç. Tash janë zirin. O he kabull. O he kabull. Tash duhet mu he kjo komplet. Që kjo është aja që na vy neve, qërë një mranda full pljunë është ej. Po kjo është power supply. Du me thonë kur i djeget sonit power supply, i rymes, që kjo heket edhe... Ndrohet. Ndrohet, normal. E tash, si që shpo shohën e që tu që e mranda, nuk ka shumë pljunë, bur. Nuk ka shumë, apëshe. Nuk ka shumë. Veç mirë i shkon një kompresor mje. Po bo tash ja fusin një kompresor. Që si kompresori
të fort. Po shkojmë na pjapim një kompresor që që edhe po kthejmë me njëra. E kena hek edhe si që shmundeni me po që ta shkem të vulkanizeri edhe ja futem krejt kompresor e kena pastru në maksimum. Ta shna duhet që tu që ka pak veç më stjep kontakta tje poshtë më si që të shumë. Ka pak dhe ta mbledh so. Që aty që na kam betë. Ama kthejmë njëra ta shojmë so. Qare sa zi umbet. Edhe që aty ka pak na duhet në dy unë me kry, edhe na duhet me qitë ka dale power supply në qitu jënë se dy tela, edhe kjo është kontakti për motherboard, për plak, edhe vazhdojmë, e kini po edhe vetë, kjo është pastrimi në shpi, që është me pastru vetë në shpi krejt, po jena dale edhe jashtë shpis. Kur s'kini pare me pastru dika sonit me qu, që është që a mundeni me po edhe këtë video, edhe ka dale e pastroni edhe vetë ju. Ama ta shune e do në vazhdoj që ty, bëhet ti që t'ka mirë. Ku qërën i tonë këtë. A pjaqet alkohole? Sa zhylli. Po, po pjaqet. Ka një herë, se s'ko në vojnë ma shumë. Lish, ka pak që aty. Po dhe, sa me mlerë. S'ko shumë qëtu. Qështu që. Sa me mlerë. Mi ahek 80% bollësht. Gjdo kësi flutur. Ku. Shumë pas ka mlerë. U mlerë shumë, po s'ko dhe. Na ke mujt me a hek që të flutur krejt komplet. Po mos e qeli ma shumë. Se to nësa e qeli ma shumë ma zor me kompletu. Që i kem jep një shpritz. Tash ky kur kom e punu s'ko më një heq. Se prom kur e kom dhez kur instaloj ke lojnë anto se do më doa Battlefield Nation. Edhe tu e instalu. E tënë, u dhezë, sa shpëturoj, bovëva, edhe undike si e reke këtë plastikë, qëre, apëshe, krejt puna pluhënit, që është tash bovë, veç 80% mja hek është mirë shumë, i shala se kem djega, na vynë pak tona me gjetë edhe një Palomo se diqka vetë qatë power supply t'i e kim shpejt e shpejt. Që është që e kim. Ba t'jo është s'ma mërmenja që s'ma mërmenja që duhet ma shumë se se cilën i kena. S'ma munde me deportu ma shumë rënda qëtu. Ja se nxen ma shumë. Se nxen. Vish bol. Qëtu në maksimum bol, bol. Bol. Këtë flutër duhet për një 4-5 muj kismet kur vim tjetër heret ashe dim që shme qelë edhe ja fusim me asi babosh ja fusim e qelim edhe që ta edhe e pastroj krejt më randa komplet krejt komplet po s'ka diqka që ky për me po diqka si që shëshini pjesin bolt rujtme këtu i kena CD-ROM-in i cili nuk punon hiq i cili s'na vyn hiq edhe që ashtu se na i blejmë online lojnat s'po me na i blejmë po e kom një të zakë që ma ka jepë Steamin që i thom gjesë sponsor jem ma ka jepë Steamin me aton ato loja plus e don ma ka jepë adresën e vetë që të në Sony gjdo loj ma e rej që ku me dal ku me bon share a? Bon share që tash në basi e kryte me këto tash është ma i mirë kompletimi që që jam i bo me kompletu tash to mirë, tash, ama veç një qasi palome ose diqka, t'ja fshim pa këtë power supply, këtë kërët. Marë me lagë pak. Ja, ja. Kjo është me rrymë, krejt ka kontakt me rrymë kjo. Kjo power supply mua. Këto me diqka tërtë duesh me fshim. Veç që so pak me fshim, adin so mos mu pa. Që është full plunë, kjo u duft me fry njëra që sa vëgush. Apo shkon? Po mëne. Shko veç futja, pi qëtu i t'ja fut kështu. Avdin, e do një ke, ja fut i qëre, u bo si kur power supply, u bo si kur i ri. Ta që na përshkojmë, pe montojmë, ta na, se s'kena edhe shumë bateri, pe montojmë këto ka daldale, edhe vazhdojmë me video tjetër.
A e dini ju se qëta jën, veç qëta shrofa jën që e ka që kryesoni, se jashtë s'kom shrofa hish. Për jo është, veç u kompletu mirë. E kena, e kom pastru, e kena bo film. Ta shveç edhe pak me asi dveshve që tona i him, po ajo është tjetër mua betë. Ku e kena lonin busin, se veç që ta dy i kena. Un PlayStation 3 e kom dit me qelë komplet, bile edhe mi ndru do pjesë, gjithashtu edhe Xbox 360. E kjo është e para era që e kom qelë edhe në Sony 4-shin. Jo, mirë, mirë, po dimë. Jo, ma që ka qëtu, këtë pjesë, veç ka dalë edhe u kryjë. Veç këshirin i tash këtë pamje që shështë, e që shukonë, veç këshirin i që tash, krej tash ndryshe bacë, që shukonë krejt zej, që e tash. Krejt pluhë nuk onë babosht, tash s'ka pluhën kur ka heq. Qa? Edhe pak duhet me pastru, po veç krasoni me atë video. Qa? Filmu dhe. Edhe pak na duhet që tu me fshime që si dveshve edhe u kry. Veç pluhënin kryesor ja kena hek. Edhe këqërëni që shdoket flutra, so ka njët gjallë. A i që zhukon këto e dënë, së mund është me besu, full u konë t'lun, a? Po, a? Po, valla. Qëto e ja qesim tash. Edhe... Qëto që shtu. Soni. A, o që kjo alkohol, a? Po. Qa paloma t'i him, ma si s'kem... Kur gjithë tjetër, polirën zi. O ka vizlon. Tu vizluash. Kjo pastrimi i Sony. Tash i him edhe onash. Pak. Qare. Tash e stërpikim pak me alkohol qëtu. Edhe i him ne për këto bira. Puna për me bo film. Këto në ka USB-e. Qare. Qërë që shpeqetit. Edhe pak të nga duhet. Ju kisha lut juve që jeni ma tri, mos se boni qëto, se nështë e ju doket ma let, kur e bon dikush, po nëse dikush ma i vjetër, nëse e kini dikon në shprin ma vjetër, a i mundet me bo edhe me kryqet pun. Tash qeku i kini soni që shu bo, u pastru krejt edhe i dorë pjepim, që shtu qenë me qëtë, Qështu qërë, ha? Qërë? Tash është veç një sen dishola në dhezë, kjo. Nëse zdezë... Nëse zdezë, e lejmë regalë. Ma mërmen që si u ka pëlqy që kjo video, nësi u pëlqen që si paraloj videove, Sony e këni poja dhe vetë që shubo krejt zi, që shukone që shubo, edhe atë tjetërin tash dim që shme qelë, edhe atë tjetërin e qelim edhe e pastrujmë, i jepim një frym me marë Sonit burse që është bëjke promë, atin që asejke, o, po du me marë frym. Shihem video në ashme. Shihem.